rrugës shumë gjyrëshe të përmetit turistik, këtë fundjavë ju shtua edhe një lule nga qyteti Luleve. Festivali Nonës, që mblodhi padallim moshe, vendbanimi e vendlindje në tryezën përmetare, të gjithë ata që e duan përmetin, me larmin e pasur të gatimeve tradicionale, mozaikun kulturor, bukurit natyrore, mikpritjen përmetare dhe tryezën plot të nonës apo gjyshes përmetare, duke harmonizuar mjaft mirë vlerat tradicionale të përmetit dhe qyteteve të tjera që kanë në fokus mikpritjen dhe turizmin, me larmin lokale që formon dhe fizionomin kombëtare të zhvillimit turistik. Byrek me lëpjet, me gjiz, kam bërë lokumet të bajanta, lokumet të brumta, edhe kam sjene edhe trahana. Jemi për zakon që bëjmë byrek me reshedi, byrek me jithra, qumë shtori. Kemi dhe këto zaret e dimrit, jo petë, jo trahana, janë zaret, janë tazet të mbra si vjetë, këto kemi tradita përmetare. Unë këtu sjellë kryesisht piktura me motive popullore. Do të thënë është dhe një lloj mënyre për të njohur traditën tonë në përmjet artit, si turistët shqiptarë, si turistët e huaj. Do të thënë është një lloj lidhje, sepse edhe unë kam e du shumë folklorin shqiptar, nuk është se e bëra ka sile për këtë, po kam vite që merrem me kostume popullore, përveç edhe temave ose pikturave të objekteve apo subjekteve të ndryshme. Kështu që kjo është një gjë që e kam me shumë dëshirë, sa herë që e studioj kostumin dhe e shoh zbuloj elemente, sepse me vërtet kemi një kostum shumë të pasur në të gjitha zonat të veri, ju, domethënë është një pasuri që nuk mbaron dhe unë akoma manitem pavarësisht se kam kohë që po i shoh dhe po i pikturoj. Si vjet, si çdo vit, unë marr pjesë me mjaltin se përfaqësoj më shumë merë me bletarin dhe tjerat pasaj janë qefi im që janë trashëguar në familje nga gjyshi dhe prindri tanë. Si çdo vit edhe si vjet duket që qyteti gjallëron, ka plot të rinj që kanë marrë pjesë dhe në qytete të ndryshme. Është bukur. Ekspozojmë produktet e bletës, mjaltin, qumshtin, polenin, kremrat të ndryshëm, nga të gjitha gjërat. Klientat i kemi zënë më shumë në panajire dhe pastaj nga viti në vit sjellim nga një diçka që një klient që të vi në qoftë se nuk do vetëm mjaltin të marrë diçka tjetër. Sa vjen dhe shtohet interesi nga vitet e para them. Gjithnjë më tepër i kërkojnë këto veshjet popullore tradicionale. Kam filluar me veshjet e përmetit dhe aktualisht janë duke punuar dhe në zonat më tej, sepse kërkesa ka ardhur duke u shtuar. Kjo festë ishte planifikuar shumë kohë përpara dhe rezervimet pothuajse mbi 90% kanë qenë të konfirmuara dhe të mbyllura, kështu që unë shoh që në këtë sezon u ndjen shumë vështirësia për akomodime, pasi ka pasur një fluks të jashtëzakonshëm, falë edhe këtij rezultati pozitiv që ka dhënë promovimi i këtij qyteti nëpërmjet këtij aktiviteti. Ka pasur një interes të madh qoftë nga turistat vendas, qoftë nga turistat e huaj, lokali mbushet plot, nëpërmjet kanë gjallëri dhe aktiviteti ka ndikuar pozitivisht, ka sjell një sasi të madhe klientësh. Këto janë aktivitete që ndikojnë pozitivisht në komunitet, qoftë këta që i organizojnë qoftë bashkia, janë për të falendëruar se kanë sjell një gjallëri, njerëz kanë ngado, ne na ndjehemi shumë mirë. Festivali Nona që zjati Trinet solli nëpërmet edhe njerëz të artit e kulturës, adhurues të përmetit. Rita Gjeka dhe Xhevahir Zeneli rikthehen pas 35 vitesh në qytetin e përmetit. Udesh ftesa e Bledimanës, organizatorit të festivalit Nona, që të bënte bashk çiftin e aktorëve, të cilët luajtën rolet kryesore në filmin Shkëlqimi përkohshëm. Kisha një lloj emocioni që unë nuk di më e përkthy. Në fakt nuk di pse jam e emocionuar, vjen gati me kjo, sepse 35 vjet më parë të këto shkallat këtu, më nuk kena pas një plan. Trimër, nuk di as si më e sqegu, vetë më një herë sa hinë më an tek në qytet. Ato shkallat aty më kujtohen për herë. Më kujtohen shumë gjëra, më kujtohen shumë njerëz. Sidomos mbrana vetes kam atë njësinë e jashtëzakonshme të dashnisë që mu më kanë falë këta njerëz. Sepse nuk e di, po kam idenë që unë ju dukësha si prej shumë largë.
të kanë Shkodrane këta më konsideroshin si njëri që jeton shumë larg. Më duket një qytet magnet më thith dhe është e pamundur që mos kaloj një herë gjatë verës nga kjo rrugë e bukur që lidh me qytetin tim të bukur të Polonjës, rruga përmet Ersek. Çuditërisht unë përmetin e kam pasur që në fëmijëri, që në vitet e gjimnazit, një nga ëndrat e mia, sepse më ka pëlqyer shumë që kur kam ardhur herën e parë, edhe pasaj çdo vit vinja në pushimet e verës, mbasi unë jam nip përmetar, do më kam pasur një hall këtu edhe vinja shpesh më pëlqente shumë. Edhe pse formalisht kur mbaruam shkollën e lartë na pyesin ku ke dëshirë të punosh, mbas Tiranës çuditërisht kam vënë përmetin. Aktorët shprejnë vlerësimet e tyre për festivalin Nona. Faleminderit shumë organizatorëve që ju vajti mendja të naftonin me këtë shoqen dhe motërën time. Kjo filles, në është ta quajmë këtu në përmet, ka arsye, sepse këtu janë njerëzit me zemër shumë të madhe. Unë prapë emocionohen, sepse kam hasë në nana, në mike, që i kam humë gjatë jetës, dhe ta shi e një sa e rëndësishme është me rujtë atë miqësinë. Organizatorët i kishin ngërshëtuar bukur vizitat turistike me gatimet, por edhe me spektaklin dhe artin që sjellin artistë e krijues që në një farë mënyre e ndërthurin bukur traditën vendase me artin që vjen nga metropoli vendit e që në breza ka edhe muzikën e bukur të tingujve të saj përmetar. Vet artistët i shohin këto aktivitete si shtysa të mëdha të zhvillimit të turizmit. Nuk ma prisë mendja që do të gjeja kaq shumë njerëz nëpërmet, përveç qytetarëve, janë edhe shumë të ardhur të cilët kalojnë pushimet nëpërmet dhe është diçka shumë e bukur të shohësh njerëz kaq të bukur. Ndjesitë e mia lidhen edhe pak me origjinën. Unë jam nga Gjirokastra, por gjithmonë kemi pasur një lidhje goxha të fortë me përmetin. Gjithmonë emocionet u përmet janë të shumta. Edhe gësojnë që do jemë këtu e vëtuar, si vajtë më seqare lushnjare, falimderi për metit. Janë emocionën shumë të bukra, e të skejnë magjike. Kemi qenë edhe para 3 viteve këtu, është një kënaqësi e madhe grupit të rikthehemi prapë pas 3 viteve për metit, një qytet i bukur, njerëz shumë mikpritës, zhvillohen një koncert shumë të bukur dhe besoj se bashkëpunimi jonë me këtë qytet do të vazhdoj edhe në të ardhme. Çdo vit ka përmesime, do me thonë gjithë një është e më bukur dhe shpresoj të vazhdoj sepse përmetit i bjenë vesh të mira, bjenë turist, njerëzit dalin edhe kanë mundësi që të shijojnë qytetin e bukur dhe ritmet e muzikës që janë për 3 ditë sa zhvillohet kjo festë. Fillova këtë festival para 3 vjetësh që sa më u bëra gjyshe dhe këngën që ja kam dedikuar nipit tim, këngën e gjyshes, dhe sot jam me 3 nipër, 2 nipër edhe një mes. Jam me fat që marr pjesë në këtë festival. Jo gjithkush mund të ketë atë mundësinë që të vi. Neve na i ka plotësuar Bledi, por gjithmonë jemi përmetarë dhe duhet të dëgjohemi në vendin tonë. Me kënaqësi dhe dëshirë se është qyteti im, janë këngët e vendit tim, është dashuri përmeti, çfarë të them tjetër. Jam shumë e lumtur që marr pjesë në këtë festival. Jo, është hera e dytë që marr pjesë në festën e gjysheve. Përmeti, për hirë të vërtetës, është një qytet i traditës, i penës, i miqësisë, por dhe i këngës, sepse të bën që emocionit e fjalës të shpresh me këngë shumë bukur. Publiku përmetar ka qenë mbetet e do të jetë art të dash. Aq më tepër që ne krainat tona janë shumë afër me njëra tjetrën dhe kemi pothuajse të njëjtën muzikë, një mrekulli për mendimin tim sepse edhe vlerat shpalosen, por edhe brezat njihen me njëri tjetrin. Turistët vendas e të huaj gjejnë nëpërmet atë që nuk mund ta gjejnë diku tjetër. Mikpritja e bujarisë përmetare befason ata që trokasin në portat e hoteleve dhe bujtinave në këtë zonë. Edicioni 5 po njëra e parë që vim. Përdorëm ulam në lumë sot, në vjos, kështu që eksperiencë e bukur për ne. Shumë mirë, është gjë shumë e mirë që bëhen në përqytete, mblidhen njerëz. Në këtë kohë vinë dhe emigrantët nga jashtë, kështu që qyteti ka gjallëri. From France and we are having
Vim nga Franca, ishim edhe mbrëmjen e kaluar në këtë fest tradicionale. Provuam gatime dhe pije të shumta që zonjat kishin përgatitur, po kënaqemi shumë këtu. Do t'ua sugjeroj edhe miqve të mi në Francë që të zgjedhin këtë qytet në vitin që vjen, pikërisht në ditët që do të zhvillohet kjo fest. We are going to enjoy the... Jam shkodrane me origjinë, po vjarrin e kam përmetar. Edhe te ne ashtu shy gradualisht. Por mas me thonë që është ditën e parë që kam shku për drek atje, gatimi tradicional i përmeti që është për sheshi, që unë hasha për herë parë. Kështu që ne na mbrojt me këtë njësi, me dash përmeti, qytetin e luleve, edhe e ruajmë këtë traditë. Dhe çdo herë që vim këtu, marrim produkte. Bravo kush organizon, bravo dhe bashkisë përmeti, çdo vit që vi ka ndryshime, por edhe ambisave çdo vit që i diçka ndryshe, i ka tim ndryshe. Mëllohem me javjela të recetet, që qëkur shkojnë shkoder, ti thëmë shkoderan, me si ka tuj përmetarë. Gjallëria që japin përmetit, këto aktivitete vlerësohen edhe nga qytetarët përmetar. I jep zhvillim qytetit tonë, që është kaq i qetë, edhe i bëm po gjatë ndryshim. I japin mundësinë të shikosh shumë ushqim gjërash, ke mundësi kulinarie, janë shumë ushqime të mira, se më ka shumë gjëra të mira. Shkojmë kësaj feste me shumë dashuri dhe kur e mendoj që nonat, nënat janë qenjet më të dashura, më të mira, më gojëmbla dhe sidomos ato përmetaret, them që paqen të tilla festa gjithmonë, ndihem shumë mirë. Këto kënaqemi, këto që bëjnë këtu në përmet, janë shumë gjëra të bukura, aktivitetet të shkëlqyera që të frenë njerëzit, kënaqemi. Për kryetaren e bashkisë Alma Hoxha, këto organizime që realizohen në bashkëpunim me qeverisjen qendrore, operatorët lokal turistik dhe gjithë ata që merren dhe duan turizmin e bëjnë përmetin kampion turistik të vendit. Përmeti është gjatë gjithë vitit qyteti aktiviteteve dhe i festivaleve. Është një aktivitet që zhvillohet për të pestin vit në përmet. Sigurisht ne kemi të quajtur nona, por është festivali nonave, i aneve, i gjysheve. Është festival që ka në thelbë traditën, dashurin dhe respektin për moshën e tretë. Përmeti është nga qytetet më të vizituara për shkak se ne jemi bërë të gjithë bashkë. Pushteti qendror mendoj unë nëpërmjet investimeve, pushteti vendor, të gjitha bizneset dhe të gjitha komunitetet. Vetëm kështu mund të arrijmë atë që ne synojmë, përmetin turistik evropian. Një natë bere në freskin e luginës së Vjosës e shpallur park kombëtar, pa komë par, me kuzhinën pikante e mjaftë veçantë, me përmetarët mikpritës e duarart, me trashëgimin religjioze kulturore që ka kjo zonë, e bën përmetin një perl të turizmit shqiptar, që çdo ditë ka dyert e hapura e tryezën plot për mysafirë vizitor që rikthimin në përmet e kanë të sigurt, thot organizatori Bledi Mane. 3 ditë, jo vetëm promovim përmeti, por promovim vlerash. Ne mblodhëm së bashku artistë folklori, artistë muzikës moderne, aktor, gjyshe nga gjitha trevat e Shqipërisë. Këtu u gatua, u kërcyje, u këndua, dhe tashmë është bërë traditë, çdo fillim gushti përmeti bëhet në shtëpinë bashkë shqiptare të gjysheve. Jam vërtet i emocionuar, i lodhur, që më në fund dhe kjo edicion shkoj me sukses. Faleminderit kolegëve të mi gazetarë që kanë qëndruar këto 3 ditë në përmet dhe kanë pasuruar me vërtetësi të festivalit. Për mua është emocion personalisht i dyfish sepse organizator edhe njëkohësisht në vendlinjen time. Nga viti në vit, kjo fest po bëhet më e madhe, e bashkë me të rritet kërkesa dhe përgjegjësia ndaj asaj për të bërë më të mirën për qytetin e përmetit dhe zonat përreth, ishte ajo që ka pohoi organizatori i festivalit Nona. Festivali tashmë është bërë kombëtar dhe siç e shikoni edhe hapësirat fizike nuk janë më aq të mëdha. Mendojmë që mot jetë në, organizuar në 5 ditë dhe në 2 lokacione të ndryshme, në ujrat termale të Bënjës për pjesën e rinis, edhe në qytet dhe në lagjet e vjetra të qytetit për gjyshet. Shpresojmë që kemi numrin më të madh të gjyshe pjesëmarrëse
të cilat në panajirën e tyre treguan që kanë vlera, pavarësisht moshës, ne pam gjyshe piktore, buzhinjere, artizane, pra gjithçka që ato mëshirojnë e tregojnë më së miri në këtë festë. Festivali Nona organizohet për të 5-in vit radhazi nga Bashkia e Përmetit dhe është festa më joshëse për ata që kanë në zemër Përmetin, me gjithë pasuritë shpirtërore, bukuritë natyrore, kulinarinë e trashëguar ndër shekuj nga nënat dhe vajzat përmetare që e stolisin me të gjitha ushqimet tryezën mikpritëse përmetare.